Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha ka paralajmëruar një padi ndaj kryeministrit Edi Rama për mashtrim publik, duke e lidhur me deklaratat e tij në podcast, ku Rama pretendoi se Komisioni i Venecias kishte dhënë opinione mbi pezullimin e ministres Balluku nga QKK. Sipas Berishës, kjo është një gënjeshtër e qartë dhe përpjekje e kryeministrit për të ushtruar presion publik dhe të fshehta mbi anëtarët e Gjykatës Kushtetuese për të pranuar ankimimin e tij ndaj vendimit të pezullimit. Edi Rama do paditet nesër për mashtrues publik dhe nenin njeriu që kërkon të pengojë drejtësinë. Dy nene, dy vepra penale të rënda. Jo është antikusht, jo ka thënë Venecia, asnjë fjalë Venecia. Gënjeshtër, sepse kjo do të ishte gjëmë e madhe për vendin. Absolutisht Edi Rama s'do mund ta mbrojë vjedhjen e tij. E garantoj që nuk do mund të mbrojë vjedhjen e tij. Po përpiqet, Edi Rama po përpiqet të mbrojë vjedhjen e tij, por në qoftë se gjykatat nuk veprojnë, do veprojnë qytetarët. Ai shtoi se Rama po tenton të krijojë presione mbi gjykatën duke cituar Komisionin e Venecias për opinione që nuk i janë dhënë kurrë. Kundër standardeve të Venecias. Edhe një herë, Venecia nuk ka asnjë gjykim, asnjë vlerësim për asnjë ministër, që nga themelimi i këtij komisioni të nderuar gjer sot. Pse? Se nuk ka ministër të pafytyrë e të pacipë, që pasi të kapet duke vjedhur dhe të akuzohet nga drejtësia të shkojë në Venecia të kërkojë strehë për t'u mbrojtur. Nuk ka. Nuk ka shkue. Edhe një herë, sipas tij, gjykatat nuk duhet të pezullojnë anëtarët e qeverisë sepse duke bërë këtë së pari cenojnë balancën e pushteteve. Absolutisht mashtrim në çdo germë, në çdo fjalë, në çdo frymë. Një përkufizim i tillë nuk ekziston në asnjë nga këshillimet, çështjet e trajtuara nga Komisioni i Venecias. Që Edi Rama mashtroi publikun shqiptar ndërkombëtar dhe për presion ndaj gjykate, duke cituar Komisionin e Venecias për opinione që ai kurrë nuk i ka dhënë. Të nxjerrë, hajde dalim sonte në media, edhe t'i nxjerrë, t'i nxjerrë ku i ka. Shkojmë në debat, ku i ka vendimet e Venecias kundër pezullimit? Kreu demokrat u drejtua dhe me një mesazh anëtarëve të Kushtetueses. Pra, unë uroj që gjykata mos bjerë viktimë e presioneve të gjithanshme mafioze që po bëhen përveç saj që keni dëgju ju, presione të jashtëzakonshme më thonë burime të ndryshme po bëhen mbi te. Ai nënvizoi gjithashtu se Partia Demokratike nuk do të marrë pjesë në asnjë përpjekje për të ndryshuar ligjin e reformës në drejtësi, duke hequr mundësinë e ndërhyrjes në Kodin Penal përmes votave të socialistëve. Ne nuk marrim pjesë në asnjë ndërhyrje në ligjet e reformës së drejtësisë. Nuk marrim pjesë. Ne jemi, i kemi shprehur qëndrimet tona, janë, ata duan të hapin shtegun se ju e dini që kanë, ata kanë përgatitur kodin, kodin penal, nga i cili kanë hequr, kanë hequr shpërdorimin e detyrës për të shpëtuar zi, zinxhiri i hajdutëve të tyre nga Rama e poshtë. Pra ne nuk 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 kemi asgjë me atë, nuk kemi asgjë të përbashkët me ligj, me propozimet e tyre për ligjet për drejtësinë. Jo. Në lidhje me debatin brenda Partisë Demokratike, Berisha tha se çdo mendim, propozim apo kritikë duhet të diskutohet brenda forumeve të partisë, por nuk pengon asnjë anëtar që të shprehë opinionet e tij edhe publikisht. Është i ftuar të shprehë lirisht çdo mendim. Natyrisht, duke thënë këtë, nuk kam ndërmend t'i them asnjeriut që ato mendime mos i shpreh publikisht edhe në mediat e qeverisë apo në ku të duash. Por normale në një parti, kudo është që mendimet, propozimet, opinionet, kritikat. Ai theksoi rëndësinë e ruajtjes së fjalës së lirë brenda strukturave të partisë, duke qartësuar se kjo nuk duhet përdoret si mjet për presione ndaj gjykatës dhe procesit ligjor.